E për diskutuar mbi të gjitha këto qëndrime dhe artikulime sa të reja e të vjetra dhe për protestën e sotme të opozitës e njëkohësisht seancën parlamentare, jemi rikthyer në studion e editarit me dy të ftuarit e këtij mëngjesi. Sot jeni Bozdo, antar i kryesisë Partisë Demokratike, mirëmëngjes, mirë se vini. Sot jeni Braimllari, sekretari i përgjithshëm i LSI-s. Mirëmëngjes, faleminderit që jeni këtu sot. Sotri, për pak minuta nis protesta juaj e 5 para parlamentit dhe në pak ditë presim edhe protestën e tretë kombëtare në nivel vendit organizuar nga opozita. Çfarë besoni se ka ndryshuar në këto javë për subjektet politike që ju përfaqësoni? Se me sa duket, rezistencën e majorancës nuk e keni dobësuar. Kjo mund të jetë një perceptim i parë ndoshta nga jashtë, por do të thoja që çdo ditë që vazhdon, çdo protestë që organizohet, çdo qendres që mbahet për para parlamentit, çdo protestë e madhe që mbahet në bulevardin dëshmor të kombit edhe më gjërë, çdo protestë tjetër në të gjitha rrugët e Shqipërisë, të lidhura me politikën apo jo me politikën, sot për shembull pritet një protestë e madhe e fermerëve, por edhe grupet e tjera të interesit, të gjitha kanë filluar të protestojnë. Dhe ky sipas protestave është hapur që në nëntorin e vitit të kaluar me protestën e madhe të studentëve, janë të gjitha shenja të një sistemi apo të qeverisë e cila ka marrë plasaritjen e moskrisje të thella, të pangjishme më, për të cilën fundi dihet, por koha mund të negociohet. Kështu që pavarësisht se çfarë kush është opinioni i dikujt që qëndron larg, dhe pavarësisht deklaratave qoftë të kryeministrit në këtë rast apo eksponentëve të tjerë të majorancës, ena është thyer keq. Nuk ngjitet më. Ne jemi në nivelin për diskutuar kush do të jetë ena që do të zëvendësoj dhe në ç'mënyrë do ta bëjmë këtë gjë. Sot jeni ju që qartësoni opinionin. Zoti Braimllari, çfarë pret lëvizja socialiste për integrim në këtë stat të protestave? E para duhet të qartësojmë dhe historikun e protestave. Protestat, si tha zoti Bozo, kanë më shumë se një vit që kanë filluar dhe tani më nuk bëhet më fjalë për thjesht vetëm një protestë të partive politike. Tani janë qytetarë të ngritur protestë kundër kësaj qeverie dhe kryeministri. Janë të ngritur protest kundër taksave të larta të dirhamës, janë ngritur protest kundër varfrisë që ka vendosur dhe instaluar Edirama në vend, kundër krimit organizuar. Fermerët janë të gjithë në protest për shkak të mungesë subvencioneve, për shkak taksave të larta, për shkak të mungesës politike të kësaj qeverie. Po ashtu studentët janë protestë. Edirama i mashtroi studentët, i tha do bëj një pak për universitetin, por nuk ka dhënë asnjë zgjidhje për studentët. Pra janë të gjithë shtresat e shoqërisë. Po thoni se është e gjithë shoqëria dhe janë gjithë qytetarët shqiptar. A ju komplekson kryeministri kur ju thotë se janë njerëzit e pallateve tuaj të dekurajuar që protestojnë në pak metra katror? Absolutisht, kjo është çështje e tij. Ai është një kryeminist në ikje, është thjesht çështje momenti largimi i tij. Ne jemi të fokusuar tek interesi qytetar, interesi publik. Ne ju përgjigjëm thirrjes qytetarëve për djegur mandateve dhe tani jemi në protestë qytetare si qytetarët. Ne nuk na shqetëson çfarë thotë Edi Rama, ne na shqetësojnë hallet e përditshme të shqiptarëve dhe qytetarëve. Edi Rama të mos bëj show lart e poshtë nëpër Shqipëri me batuta, por të kuptoj realitetin ku ndodhet Shqipëria. Shqipëria është në varfëri ekstreme. Edi Rama shkoi në prenjas, por Edi Rama nuk e kupton shumë që në prenjas i ka mbetur sa një rrugicë e një lagje shumë të vogël të Tiranës, për shkak sepse të rinjtë të reja qytetar janë larguar nga prenjasi, janë larguar nga Shqipëria për të shkuar në Maqedoni apo në vendin tjetër për të punuar, sepse këtu nuk ofron asnjë mundësi punësimi në këtë vend. Ky është realiteti i Shqipërisë. Po kjo na shqetëson neve, jo qendrimi i Edirama. Edirama është në ikje, Edirama është një kryeminist i degraduar, Edirama është një kryeminist që nuk ka humbur logjikën e të qenë njëri normal dhe qarta si duket që është në panik. Janë disa njerëz të cilët mblidhen në këto turet e kryeministrit që me sa duket nuk e japin këtë imazh për vendin. Zoti Bozdo? Se si mbledhen njerëzit në turet e kryeministrit, ne tashmë e dimë. Është administrata e cila për fat keq detyrohet, duke kërcënuar me vendin e punës, të shkojë atje. Këtë gjë kryeministri e ka bërë pothuajse në gjithë qytetet kryesore. Dhe më e shumtuar se këto janë akuza që të dyja palët ja bënin njëra tjetrës për mitingjet dhe antimitingjet që organizoni. Ata thonë kështu për protestat tuaja, ju thoni për antimitingjet e tyre. Termi për herë të parë antimitingjeve, sepse unë kam dhe moshën për ta kujtuar këtë gjë, është do të thoja në fillimin e viteve 90, sa po kishte ardhur demokracia, kur Ramiz Alia ose mbetjet e tij bënin antimitingje për çdo miting të Partisë Demokratike. Për herë të dytë ky term i antimitingjeve ka filluar të përdoret në vitin 2019. Është një praktikë që historia jonë politike e njeh. Është një praktikë që më sa duket kjo pjesë të majtës e njeh shumë mirë dhe e aplikon sa herë që ndodhet në vështirësi ekstreme. Por më shumë se sa çfarë të vjen keq, do të thënë më shumë faktit që forcohen administrata, detyrohet, kërcënohet me vendin e punës për të
për të dalë, për të mbajtur një spektakël të kotë, dhe për të dëgjuar të njëjtat fjalime dhe të njëjtat parula, është dhe fakti që unë nuk shoh asnjë shenjë reflektimi, të paktën mes sa arrit kuptoj nga kryeministri, I cili praktikisht me dashje apo padashje, me hir e pa hir, edhe me të thënat e eksponentëve të Partisë Socialiste, të lartë Partisë Socialiste, duhet të kuptoj që ky vend tashmë ka hyrë në një krizë të thellë. Dhe nuk ka hyrë në një krizë të thellë të induktuar thjesht për një kapriço të opozitës. Ju tek Partisë Demokratike, ju tek Lëvizja Socialiste për Integrim edhe partive të tjera për të djegur mandate të provokuar një stuji në një gotuj. Por ju vendi është në krizë, kriz, për majorancën qeverisë vendi është në normalitet, parlamenti gjithashtu është legjitim. Majorancën vendi lulzon, nuk është në normalitet. Është normalitet po quaj për të minimizuar pozat I Braimllarit. Vend vend të lumtur apo. Vetëm një gjë duhet kuptoni që ka më shumë se 10 seanca që mblidhet si nëpër skuta. Çfarë numër dela ky vend? Rrethon parlamentin me policë, rrethon për se mbrohen nga protestat tuaja. Nga cila mbrohen protestat tonë? Ne nuk kemi të gundshëm, nuk është dëmtuar qoftë një policë, oficer policie. Kemi qenë shumë paqësor, qytetarët janë shumë paqësor. Pse ka frikë ky njerëz? Pse sa e ka seancë plenar ky, o vjen me vonesë, o largohet në provendë ndryshme të vendit, kjo tregon edhe një herë që paniku, e drama nga ka paniku. Tregon edhe një që drama është në ikë. Tani fokusi jon I opozitës bashkuar është drejtuar tek qytetarët dhe ne kemi vetëm një marrëdhënie, marrëdhënien me qytetarët. Kurse për sa I përket modelit të protestave, Edi Rama është modeli më I keq se si mund të organizohet një protestë në vend, sepse Edi Rama, tavla mballa dhe gjithë rilindja e tij e ka treguar në opozitë se si bllokonte bulevardet, se si digjte institucionet e tjerë me radhë. Pra nuk ka moral Edi Rama dhe kjo rilindje të na tregojë neve se si duhet sillemi përballë qytetarëve, sepse kanë fakte se si ai sjell përballë qytetarëve. Megjithatë, tashmë është lajmi I konfirmuar për vizitën e zëvendës ndihmës sekretarit amerikan të shtetit Palmer në datë 9 prill. Kjo na rikujton të gjithëve skenarin e 2017-s kur u arrit marrëveshja e famshme dhe shumë e përfolur në këtë muaj. A ka gjasa reale që të ripërsëritet një marrëveshje e tillë tashmë sërish me ndërmjetësimin amerikan? Unë besoj dhe besojmë të tërë që në fund të ditës një marrëveshje do ketë, se palët duhet ulën dhe të negocojnë. Në çfarë mënyrë do arrihet kjo marrëveshje, në çfarë termash do arrihet? Unë besoj se të paktën për pjesën e opozitës dhe kjo gjë për ne është e qartë. Dhe nuk ka marrëveshje tjetër vetë e para që sanksionon ikjen e Ramës nga kryeministër, e dyta që në një mënyrë apo në një tjetër nxjerr një qeveri e cila të jetë tranzitore dhe të ketë mundësinë dhe instrumentat për të përgatitur një pjesë të reformës zgjedhore, por mbi gjitha zgjedhje të lira dhe të ndershme. Dhe besoj këto janë kushtet dhe ju do ta shikoni. Edhe në fund të a vazhdoni të qëndroni ide se marrëveshja mund të ndërtohet vetëm mbi këto dy koncepte, zgjedhjet parakoshme, ikjen e kryeministrit dhe qeveri teknike? Opozita është e qartë në qëndrimin e saj, e kam thënë në studio të tjera televizive, kjo është opozita më e qartë në gjithë kohë opozita e zonës. Pse? Sepse kërkon një gjë shumë të qartë, qeveri tranzitore për të hapur rrugën zgjedhje të lira ndershme, duke u referuar për gjimë dosës 339, duke u referuar qinë dosës 184, duke u referuar të gjithë dënoncimet që janë bërë për deformimin e punëtorëve shqiptarëve në procesin e fundit zgjedhor, që nuk duhet të rikthehen më, që janë fakte pafund. Këto kanë krijuar besimin te kjo opozitë që por jo vetëm do të përdoret tek qytetarë që zgjedhje të lira ndershme me Edi Ramën kryeministër nuk ka. Ndaj ne kërkohet një qeveri tranzitore për t'i hapur rrugën këtij procesi kaq të rëndësishëm demokratik në vend. Sot I Bozdo duke shfrytzuar prezencën e të dyve në këtë studio, profesoni dy partitë më të mëdha opozitare të vendit, a ka pika që ju ndajnë apo qëndroni në unison për gjithçka në objektivat që keni për të realizuar? Objektivat e sotme janë largimi I Ramës, qeveria tranzitore dhe asnjë objektiv tjetër nuk është diskutuar dhe nuk mund të jetë I diskutuar për sa kohë dy objektivat e parë nuk janë realizuar, nuk janë realizuar ende. Kështu që për momentin, e gjithë opozita, jo vetëm partitë tona, sepse ka dhe partitë tjera të cilat janë po kaq të rëndësishme, e gjithë opozita që ndron në blok, në kërkesën e detyruar të themi, të largimit të Ramës dhe caktimit të një qeverie që do siguroj, tranzitore apo e quajmë si doni, kushte për zgjedhje të lira dhe të ndershme, si të ta kushte tjera që kanë lidhje me zbardhjen e dosjeve që kolegu im sapo përmendi. Por në këtë çast opozita është në blok e unifikuar dhe besoj se ky është dhe imazhi që është dhënë gjatë gjithë kësaj kohe. Megjithëse keni këmbgulje për qëndrimet që keni dhe për arritjen e objektivave të paracaktuara tashmë prej muajsh, keni pasur edhe një lloj presioni, nëse deri dje kryeministri I vendit ju a kishte zgjatur dorën e negociatës, ditën e djeshme tha se nuk ka më vend për të negociuar me ju. Tani ka, nuk duhet t'i referohen fare Edi Ramës, për mua Edi Rama nuk e, për ne Edi Rama nuk ekziston. Detyrimisht, legjitim sot është kryeministri I vendit. Po është I pabesueshëm, hapi deklaratat
E një viti më parë, para zgjedhjeve 2017, një gjë thoshte, jo po nuk pranojnë të nuk futën pa opozitën, futën me këto. Edi Rama nuk bën zgjedhje dot pa opozitën, sepse zgjedhjet janë ilegjitime. Kjo gjë ka marrë fund vend. Edi Rama tani më ka një parlament ilegjitim. Edi Rama po mundohet të karikojë të tjetë, që ti thotë që situata është normale, vazhdoni punoni sepse po mbyll hesapet e fundit me njerëzit që e rrethojnë, po detyrohet që ti të karikojë të motivoj bazën, sigurisht duke ftuar me vun njerëz në protestë. Dështimi në kongresin e para dy javësh që bëj ka qenë spektakolar dhe historik për atë parti ku njerëzit pse besoni se ka dështuar partia socialiste në atë kongres. Unë kam parë për të parë që në momentin që kryeministri i vendit dhe kryetari i së partisë merr fjalën, njerëzit largoheshin nga karriget. Tani o njerëzit erdhën aty për Jon Velin dhe nuk donin Edi Ramën, ose Edi Rama ka humbur më besimin e qytetarëve. A është rëndësishme diskutohet ky element në këtë pikë të krizës së vendit kur ju jeni në rrugë? Unë besoj tutje gjithë deklaratat e kryeministrit, sepse duhet ta kuptojmë që edhe ai ka një rol për të luajtur. T'jeni të sigurt që gjëja do të shkojë ashtu siç ne e themi dhe siç e kërkojmë sot. Pra, Edi Rama në një çast do të largohet dhe vendin e tij do ta zërin qeveria tranzitore. Jo më larg se dje tha se zgjedhjet do të ketë me ose pa ju. Madje u ka dhënë dhe 13 detyra dhe obligime Komisionit Qendror Zgjedhjeve për të depruar terrenin paraprgatitor. Jo më larg se sot në këtë çast ne deklarojmë që zgjedhje pa opozitën nuk ka. Dhe Edi Rama është ndër personat e parë që e di dhe e kupton mjaft mirë këtë gjë. Por me sa duket opozita e tij është atëherë. Në qoftë se majoranca e çon deri në fund bindjen e saj për zgjedhje. Ju them unë që nuk ka për të patur zgjedhje. Do të jetë produkti marrëveshjes kundryshim. Në qoftë se do ketë marrëveshje në 30 qershor, atëherë në 30 qershor do të mbajnë të dyja palët e zgjedhjeve. Dhe Edi Rama nuk do të jetë më kryeministër. Në qoftë se kjo është e mundur, ndoshta jemi pak larg të arriturit të këtij objektivi, sepse koha kalon dhe kokforcia e tij po e fut vendin në një drejtim pak kthim. Por në mos 30 shtatori, 30 qershori, do të jetë 30 shtatori apo 30 tetor, kjo pak rëndësi ka. Brenda këtij viti situata do të marrë një drejtim siç e ka parashikuar siç e kërkon opozita shqiptare. Gjithatë qytetarët që po i dëgjojnë duhet të jenë të bindur që zgjedhja në 30 qershor nuk do të ketë në këndvështrimin tuaj. Nuk e di unë çfarë ka plan Bredi Rama, ne jemi shumë qartë qendrimin ton. Opozita e ka të qartë qendrimin e saj. Ne kërkojmë qeveri tranzitore për të çuar vendin në zgjedhje të lira të ndeshme. Zgjedhje të lira të ndeshme me Edi Ramën cënojnë demokracinë e këtij vendi. Kjo është e qartë qendrim. Nuk kemi nuk aludojmë dhe nuk lëvizim nga kjo. Nga ky qendrim se është bërë qartë. Edi Rama nuk flasim për aludime, sot flasim për plane koncize. Thoni se zgjedhje nuk do të ketë një marrëveshje sepse quani domosdoshme, ndërkohë sot ka protestë. Çfarë ndodh sot dhe ditët në mbijim? Keni edhe një protestë kombëtare. Të paktën nuk do të flas në emër të opozitës, por flas për lëvizjen e listës për ndërgrim, e cila po përgatitet për zgjedhjet e përgjithshme. Jo për zgjedhjet lokale. Zgjedhjet e përgjithshme të parakoshme sepse kryeministri zgjedhjet e përgjithshme i pret në 2021-ën. Po më ky qendrimi kryeministit do shikojmë këtu do jemi dhe 2 muaj kohë kemi se si do shkojë dhe pastaj do vim prapë studio me ju do flasim. Atëre tuti gjithë retorikës edhe batutave të çastit. Kjo Shqipëri nuk është më normale dhe në këtë rrugë nuk mund të vazhdoj dot gjatë. Nëse do jetë një zgjidhje brenda 2 muajve, 5 muajve apo 7 muajve, po jo më lart se kaq, asnjë nga ne nuk është në gjendje ta thotë të, sepse kërkohet jo thjesht një bon sens, por dhe vullnet politik për të kuptuar qartë se çfarë bën në Shqipëri. Për momentin nga deklaratat e kryeministit duket sikur zotria ka fshirë kokën në rërë dhe thot për mua bota është e lumtur, e gëzuar, qeverisja është ajo që është, nuk ka ndodhur asgjë në vend. Për gjithë opinionin e tjerë publik, edhe për të majtët e moderuar dhe ata që janë me këmbë tokë, e kuptojnë që çfarë ka ndodhur si rezultat i disa ngjarjeve të rënda në këtë vend. Opozita është futur në një rrugë pa kthim, i ka djegur mandatet, dhe mandatet nuk zhdigjen më mbrapsht, nëse mund ta themi këtë gjë, dhe kriza është e ulur atje. Parlamenti i sotëm është pak të thuash parlament. Dhe jo vetëm që nuk është funksional, po është dhe për është kryer në qesharak. Pra çdo gjë që ndodh sot nuk ka më kuptim. Kjo gjë, ky ngërç politik, social, psiqik nga të shqiptarëve duhet marrë një zgjidhje. Dhe mënyra më e mirë për të marrë zgjidhje është sa më shpejt zgjidhje të lira të ndershme, të cilat nuk mund të realizohen kur duhet Edi Rama, por do të realizohen kur ai të ketë ikur dhe kur një qeveri tjetër të dalë garantë për të. Zoti Bozdo, pa diskutim që të gjitha palët presin dhe duan një zgjidhje për te afateve, datave të zgjidhjeve dhe mundësive alternative. Si do ta bindni, është pyetja, këtë kryeministër të largohet? Ne nuk kemi ndërmend ta bindim. Sot kanë numrat, ka 101 deputetë në Moskavë, 20 rrjedhur nga lista tuaj. Nuk kemi ndërmend fare ta bindim kryeministrin. Kryeministri do të durohet i ikë. Kjo është e thjeshtë. Këto protesta i heqin atij tullat njëra pas tjetrës. Jo vetëm këto protesta, por gjithçka tjetër që do të ndodhi më tutje.
kryeministri do detyrohet të ik me hir apo me pahir, zotria do ik. Dhe pasi të ikë ai, pastaj këtu është hapi I parë vendimtar në zgjidhjen e ngërçit. Kjo opozitë nuk I thot shqiptarëve të thoni patjetër për Partinë Demokratike, LSI-n apo të. Nuk I thot këtë gjë dhe nuk ka ndërmend t'ia thot këtë gjë. Kjo opozitë thot shqiptarëve që problemi I madh I këtij vendi sot, krimi, droga, korrupsioni, pandëshkueshmëria, paralizimi I çdo institucioni shtetëror. Sot janë paralizuar tërë. Administrata nuk funksionon. Zgjidhet vetëm me zgjedhje të lira dhe të ndershme. Ne duhet të shkojmë zgjedhje të lira dhe të ndershme, t'i garantojmë ata, pastaj votat hidhet kudo, por mjafton që të numërohet siç duhet. Kjo është gjëja më e rëndësishme që opozita e thotë shqiptarëve dhe unë besoj që 70%, 80%, 90% e opinionit binden pavarësisht përkatësisë partiake apo pavarësisht faktit nëse janë të interesuar në politikë apo jo. Kështu në këtë gjendje kjo Shqipëri nuk mund të vazhdojë dot më. Dhe këtë e kupton dhe Bufi, më falni për shprehjen. Jo, përveç Edi Ramës, I cili nuk është as pak buf. Por tutje gjithë gjërave, ne do shkojmë drejt objektivi në një mënyrë apo në një tjetër. Zotria do t'iki dhe qeveria tranzitore do të jetë atje për të garantuar zgjidhje të lira të ndeshme. Për ne rrugë tjetër nuk ka dhe s'ka për të patur. Do të më duhet ju lë të lirë, protesta fillon në pak minuta. Faleminderit shumë që gjetët kohë të ishit sot këtu. Faleminderit.